tash që kemi aparatin policore në veri e vendit. Askush nuk është i arrestuar. Edhe më ndo këtë tash hetimi është deri diku. Derisa nuk kemi personat e dyshuar parat, ne nuk kemi mundësi me konstruktim me medalje. Qofse flasim nga lekura e qytetarët e zakonshëm nga veriu e vendit, send kryesore është që ne ndokët ma shumë se një vit nuk kemi incidentet dërëtnike, që do me thonë ne kemi mijat njerës që kalojnë këtë urën në të dyjet anë edhe asë një incident verbale. Që do me thonë, e kemi pas një rast që një person i pit e ka taku do ashtu quajtur gazetartë, por më do këtë ajo është asgjë. Më do këtë që dërkëmtarët janë të pritë raportat e policisë, raportat zyrtare. Ta shë kemi jetimin nga ana policia shtetnore edhe derisa nuk kemi do rezultat, më do këtë dërkëmtarët janë i rezervuar. Sepse jemi viktimat e propagandave e ndryshme, edhe nga Prishtina zyrtare, edhe nga Beogradi zyrtare. Edhe derisa policia shtetnore nuk dalë me një rezultat të hetimeve, dërkëmtarët me siguri do të presin atë momentin për me reagu ose për me komentu. Ne kemi një situatë te përveçante në Mitrovicët e Mitrovicë Veriore. Mund do këtë i vetëmi urë në Evropë cili është i blokuar është urë që ndahet dy pjesë e Mitrovicës. Në anën tjetër, edhe kemi i vetëmi rrugë rajonale ku kemi blokadat, bunkerat, komisariatat policore. Edhe dërkomtarët nuk lejon. Që do me thonë, mesajt nga dërkomtarët është që kemi një pavarësi brenda e Kosovës tepër i limituar, sepse dy pushtetat lokale, ensamblet lokale, kanë marrë vendim që janë për qelje, shumica e qytetarve, edhe shqiptarët edhe sërbët, janë për qeljen e urës, por dërkomtarët nuk le janë. Mund do këtë që edhe që se qeljet kjo ura, nuk do të kemi tensionet, edhe jam i sigurt që askush nuk ka asnjë arsye me koni shqesuar qofse edhe kjo urë bëhet e qelur. Por, mundo këtë vendimi është në duart e dërkomtarë, cilja insistojnë që qelje e urës me konë pjesa e bisedave midis ekipat teknike nga Prishtina dhe Beogradi.